pse e mban njeriu një kafsh, gjithmonë është fillimisht është një dëshirë. Pra nëse ai ka dëshirë, i pëlqen, do thot ai e mban atë kafsh. Pra askush nuk e mban prej zorit. Pse? Sepse edhe kafsha është një gjë e gjallë. Pra është një gjallëse e cila ka nevojë për kujdesje. Ka nevojë do thot që mi ndajt gati me gjitha ato kushtet dhe rrethonat që ai me jetu ose me mbijetu aty me personin. Mirë po tash, në këtë aspekt, për shembull, njerëzit varësisht e matin veten se sa është në gjendje me u përkujdes ose jo. Pastaj në aspekte tjera, për shembull, nëse nisemi në vendet e perëndimit, kryesisht njerëzit të cilët kanë mbajt kafshë më së shumti ose që vrenë që mbajnë kafshë më së shumti janë kryesisht njerëz që më shumë jetojnë vetë. Po. Për shembull, janë më të vetmuar. Po. Tek këta persona, për shembull, shpesher e përmbushat prezencën e dikujt. Mm-hmm. Pra në këtë rast kafsha nuk është njeri, por është një gjallese e cila fryman, e cila shikon, e cila i bën disa, i jap dashni do të thotë në atë mënyrën e vet. Pse? Sepse kafshët për shembull, nëse i marrim kafshët gjitar, e kanë do të thotë përveç instinktit që e kanë zhvilluar, do të thotë e kanë edhe aspektin emocional. Për dallim të njerit që e ka instinktin, aspektin emocional, po e ka dhe arsyen. Pa të kafsh nuk ka arsye, nuk ka, do të thotë, kafsha nuk është në gjendje mi paramendu gjona se çka do të ndodhë të ardhmen, mirë po kafsha mundet me ndje se çka po ndodh. Dhe kafshët për shembull në këtë rast, qoftë macet, qoftë qenti, kanë disa aftësi shumë më të zhvilluara ndoshta se sa vet njeriu, që i ndjejnë, do thotë, energjinë, e ndjejnë, do thotë, gjendjen emocionale të personit se në çfarë gjendje po kalon ai kur është i mërzitur, kur është në dhimbje, kur është i dëshpërum, kur është i zemrum, do thotë kafsha është aty edhe ajo e ndjen. Tash për shembull shpesh në studime kanë nxjerr edhe veçori prej kafshës në kafshë se çka është në gjendje një kafsh e caktuar prej tjetrës me detektu tek njeriu. Për shembull është e njohur që të macet, për shembull, macet e kanë një gjendje ata që mbajnë macet e dinë, sidomos kur flan maca e ka një lloj gërhame, do thotë, e cila është shumë antistres për njërin. E dyta është një farë mënyre e nxit pak prodhimin e melatoninës, sikur momentet kur bjen shi që na zan gjumi, nëse ne kemi një mace e cila po flan edhe elçon atë gërhamen, atëherë ajo ka më ndikuar pak a shumë tek ne që më na prusat në fund dozën e qetësisë dhe çat ndjenjen e fjetjes, do thot për me ranë në gjumë. Pra, këto e japin macet shpesher. Në kulturat e mahershme, për shembull, ose në kulturat tradicionale ose më shumë me kahje spirituale ose supersticioze, gjithmonë kanë thonë që macet, mbajtja maceve në shtëpi i largon shpirtrat e këqij. Apo. Pra energjinë e keqe. Pra zakonisht këto kultet ose spiritualistë që janë, zakonisht ja japin edhe këtë dimension, këtë kahje që macet, mbajtja e macës për shembull në shtëpi i largon, si më thon, energjinë e keqe, demont ose sido që besojnë. Por, do thot nëse e përkthejmë në këtë aspektin laik, për shembull, ma shumë pa u lidh me shpirtat këshirë se diçka, atër energji negative, ose do më thonë qatë tensionin, qatë stresin, qatë të cilat akumulohem në gjatë ditës, atër në momentin kër jemi në kontakt me macën, ose si më thonë, ajo vjen në mbreher dhe na e ledhatojmë, ose jemi në kontakt me të, atër një farë njëre si kur na e largon, na shkput prej asaj lloj energjie.